kush do të negocoj, kush do të arrijë që të bëj një marrëveshje të tillë, patjetër që Shtetet Bashkuara e kanë fuqinë, e kanë kapacitetin dhe e kanë të gjithë elementet e Biden apo Trump për ta bërë. Mendoj që politika e presidentit Biden këto momente i mëshon më shumë bashkëpunimit të Ukrainës. Pra në momenti që Ukraina nuk do të jetë pjesë e këtyre negociatave, do të jetë tepër e vështirë. Nëse do të zgjidhet presidenti Trump, që edhe ajo ngelet për të parë, ai është mendoj që është potencial ose një kandidat i paparashikueshëm se çfarë mund të bëjë. Mark Rutte që zëvendëson Stoltenbergun në krye të NATO-s me mbështetjen e padiskutueshme Amerikë, Britani, Francë, Gjermani, mund të ndryshojë diçka apo jo? NATO është në, le të themi, është në full operation, pra është në operimin e plotë të situatës. Pra, ndryshimi drejtuesit nuk si ndryshim të politikës. Patjetër nuk mund s'ka çfarë të bëj më, sepse kjo është kapaciteti i Evropës së Bashkuar dhe NATO-s në këto momente. Kështu që thjesht do të jetë një mbështetje morale dhe do të vazhdojë e njëta situatë logjistike dhe ushtarake. E fundit, javën e ardhshme, pasi mbushet 2 vjetori luftës dhe në 3 vite kalendarike hyn në vitin e 3 kalendarik lufta Rusi-Ukrainë, presidenti Zelenski gjen kohë dhe viziton Tiranën. Do të bëhet pjesë për organizimin e samitit për Ukrainën në Tiranë. Dikush mund të mendojë edhe që në mes të luftës gjen kohë për të ardhur në Tiranë? Mbështetja diplomatike, politike, ndërkombëtare është ekstremisht e rëndësishme, është pothuajse e rëndësishme sa dhe ajo ushtarake, qoftë moralisht, qoftë ekonomikisht, qoftë edhe në aspektin logjistik. Po pse Tirana në të parën vizit në Ballkan? Atëherë, nëse do të shikojmë, le të themi, aspektin etnografik të shteteve në Ballkan, po të shikojmë vëmendje që pjesa dërmuese janë shtete slave, që i kanë qenë tradicionalisht pro ose neutral Rusisë. Dhe Shqipëria ngelet i vetmi vend në këto momente që flasim, i cili jo vetëm është anëtar i NATO-s, por është një shtet i cili në ana diplomatike, sepse ai që ka kapacitetin, e ka mbështetur. Por patjetër që ka dalë dhe kundur, le të themi, me sanksione apo i zhbashkuar NATO-s Amerikës kundër Rusisë në këtë aventurë ushtarake që Rusia ka ndërmarrë në rajonin konkret. Pra, ardhja këtu nuk ka të bëjë me Shqipërinë, ardhja këtu ka të bëjë me situatën ballkanike, e cila nuk i mundson Zelenskit që të bëjë një takim në vend tjetër, sepse një shtet serioz në këndvështrimin tim mund të ishte Kroacia, mund të ishte edhe Greqia. Por ardhja në Shqipëri ndoshta është edhe për shkak të situatës globale, por edhe të rekomandimeve që mund të kenë ardhur nga aleatë si Amerika. Dhe presidenti, më falni, sekretari Blinken që vizitoi, mund të jetë një indikacion që të vizitoi Tiranë, mund të jetë indikacion në lidhje me këtë çështje. Dakor, zoti Xhelilaj, faleminderit shumë për kohën. Shpresoj të ritakojmë përsëri për të tjera biseda. Patjetër, ju falenderoj. Faleminderit.